Mesazhi është një dhe i vetëm, mesazhi domosdoshmërisë së bashkimit të gjithë demokratëve dhe qytetarëve të ndershëm për të bërë të mundur ndryshimin e situatës skandaloze, katastrofale ku e ka zhytur vendin dhe sidomos Shkodrën, qeverisja e papërgjeshme e Edi Ramës dhe e kësaj majorance. Ky ka qenë mesazhi i çdo takimi me qytetarët, me bashkëqytetarët e mi Shkodran. Ky është edhe mesazhi më i fortë që donim të gjithë bashkë të përcillnim pjesës tjetër të Shqipërisë.